Këshilli mbikëqyrësi i Bankës së Shqipërisë rriti normën bazë të interesit me 0.5 pikë%. Kjo ishte rritja e 5-te normës bazë që prej muajit mars. Guvernatori Gent Seko tha se presionet inflacioniste po vinë në rritje dhe baza e tyre po shfaqet në zgjerim. Në respektim të objektivit të stabilitetit të çmimeve, Këshilli mbikëqyrës në mbledhjen e sotme vendosi të rrisë me 0.5 pikë% normën bazë interesit nga niveli 2.25% në nivelin e 2.75%. Të rrisë me 0.5 pikë% normën interesit të kredisë njëditore nga niveli 3.25% në nivelin e 3.75%. Gjithashtu të rrisë me 0.5 pikë% normën interesit të depozitës njëditore nga niveli 1.25% në nivelin e 1.75%. Guvernatori tha se ritmi i rritjes e ekonomisë ka ardhur në ngadalësim pas tre mujorit të parë, duke reflektuar efektet negative që buruin nga nivelet e larta të inflacionit në vend dhe në botë. Inflacioni çmimeve të konsumit shënoi rritjet më tejshme në tre mujorin e tretë. Ky inflacion regjistroi një vlerë mesatare prej 7.9% gjatë tre mujorit, duke shfaqur dhe rritje progresive gjatë tij. Në këndvështrimin e shportës së konsumit, rritja e inflacionit pasqyroi në masën më të madhe rritjen e çmimit të ushqimeve, të naftës dhe të kostove të transportit. Megjithatë, guvernatori Seko tha se skenari bazë i parashikimeve të Bankës së Shqipërisë sugjeron se ekonomia shqiptare do të vijojë të rritet dhe presionet inflacioniste do të vinë në reduktim.